o shpirtit të razuem. Ti, ti që për të tjerët ke dashni me shumë sësa për vetën, e që dashnia me dashni nuk po të kthehet. Ti duj ata, e ata duj vetën e jo ty. Nalo njëherë. Nalo njëherë se nëse vazhdojnë kështu keme lënduve që një zemër. E ajo, ajo është zemra jote. Pse nuk qohësh njëherë. Pse nuk qohësh njëherë prej gjumit të e dosh dhe vetën para tjerve. Pa qohu njëherë. Qohu njëherë me në pastër. E thuej. Unë po i du krejtë. Po ata pse veç vetën pedojnë. A ka nevojë edhe ky shpirt për pak dashni. Ku njerive vendos vetën në rand fundit, kur shqohet i pari ka me shkelë. Po, po, sepse njerëzit synojnë të shkelin të kërëndi i parë, e nuk gjenë hapsirë tjetër të shkojnë të kërëndi i parë, post duke shkelin bi ty. Ka shumë njerëz që nuk e meritojnë dashnin tane. Ata, ata të shesin menë, sepse menojnë që ti po i donë përshka kësa ata e në të rëndësishëm. Ata nuk e kuptojnë zemrën tonë e gjallë. Aty nuk ka vdek zemrë. E zemrë e gjallë mërë dëshni veç për i gjallës. I dekti me dektin, e i gjalli me gjallët. Për të vdekunin, për të vdekunin veç doa mundësh me bonë. Me u lutë për ta kaqë. Ti, ti që përshka kë shpirtit të në të pasër, të i dhonë dëshni pa kushte, pret që të tjeret kanë me kanë të njejtë ndaj te, si kur ti ndaj tyne. As njëherë mos pret që njerëzit kanë me kanë si ti. As njëherë. Ti, ti thëllë në vete ndjenë rëzikun e praktisis nga ta. Këtë banë me unë një keqë. E ke menu në i herë këtë gjo. Thellë, thellë brenda teje ekziston friga e braktisjes. E pranon apo jo, kjo s'ka rëndësi. Më rëndësi është ta kuptosh. E di, e di s'mundesh me ungi frym. Men të mirën e di të vjen me kajt. Ka njerë edhe të duke si kur potez dishkane për trup. Dhem krejt trupi, kryet, po po e di. E di ki e angth. Angth. Për vetën, për vetën ma shumë ke brengë se sa dashni. Si ku të kështë pas ma shumë dashni për vetën, brengat ishin kanë ma të vogla. Ndoshta, ndoshta dhe nuk ishin kanë heq. A je vonë? Jo. Jo, jo, nuk je vonë. Vonë bëhat nesër. Nëse nuk janë nisë me marë këshillën që jetu e ngue, duaj e vetën para të tjereve. Po pra, po kjo zdo në me thonë mos me i dash njerëzit. Duaj edhe ata, por duaj e dhe vlerësoj e vetën pak më shumë. Mëndo se vetën e rënd të parë.
harro. Mos harro që ti je fëmija i dikujt. I dikujt që gjithçka kanë vënë prej vetës që ti të bash dikushi. E që ti... Ti të mos shkelesh mbi njerëz. Por as mos të lejosh... Mos të lejosh që nga njerëzit të shkelesh. Sërën e qanë, byllësh në dhome, vajton të kalume, në nuk shes një harë. Qautash jepi vetës dashni. Qautash e fshije lotin. Ke gabu që vetën e ke lanë keq për dikon tjetër. Po nashtë se nuk e ke ditë. Nuk e ke ditë që zemra e vdekun dashni gjallës nuk jep. E gjalla jep gjallës dashni, por edhe të vdekurës. Për çka ti bajsh, të thash në fillim që disa njerëz nuk e meritojnë dashnin tënde. Ti nuk mundesh me i dash të gjithë, por as të gjithë nuk mundën me dash ty. Djeli është djel, por nuk i ngrohtë të gjithë në të njëjtën kohë. Stuit ndodhin, por ato janë pjesë të jetës. Durimi është i mirë. Kur goditesh nga sprovat e jetës, ato kalohen me durim. Mos harro. Mos harro se pas çdo shiu prap djeli lind. E ti mos i shkakto vetës të hi, sepse kur e bën një gjë të tillë, edhe djeli do të hidhërohet me ty. Stuit le të ndodhin vet. E kur të ndodhin vet, me durimin të në djeli do të kërkoj lindjen me padurim. Ti mos ja shkakto vetës të hinë në shpirë duke mos e dashur dhe duke mos e vlerësuar atë. Të gjithë dëshirojmë që dashnia të na kthehet me dashni. Dashnia një anësh me dhamë. Shqetësimi emocional. Ndratuja të shkatruara dhe refuzimi shkaktojnë dhimbje. Me dash dikën që nuk të donë, nuk është krim. Mundesh me undje zemërthyer, por mbaje mend së është thjesht një ekuacion që nuk e përshtatet planit tënd. Dhe pas qyron pa pajtushmërin e dy shpirtrave të ndryshëm. Pra, mos u kënaq me keqardhjen për veten. Mos e hum dinitetin tënd. Në vend të kësaj buzqesh. Buzqesh duaj e vetën. Dhe duke dashur vetën para të tjerëve, ullton drejt dashnis. Kur ti buzqesh, je duke dhe në lëmosh për njerëzit. Edhe për ata njerëz. Edhe për ata njerëz që vetëm njerëzi nuk kanë. E di që se cili ka dëshirë dashnia t'i kthehet me dashni. T'menshmit kanë thonë, a ka dënim më të madh se sa të digjesh në dëshirë dhe të mbash për vete lëndimin tënd. Kur e don dikë me gjithë zemër, është e natyrshme të besosh që ajo dashni me dashni ka mu të kthye.
për kur ajo nuk të kthehet si shpret. Dhem sa zbën. Me dash dikën që nuk të do, është sikur me prit një tren në një stacion autobusësh. Është pa shpresë, është gënjyse dhe në fund të mbush me pikëllim. Ti je personi që duhet të vendosësh se me çka do të udhtosh, ku e kënd po e pret dhe ku do të shkosh. Mundesh me zgjell, mos me i pa gjana që nuk dhe në me i pa. Po nuk mundesh me zgjell, mos me ndje atë që zemra dëshiron me ndje. Dëshnija pa këthysh me leboshlëg brënda. Mos e që zemrën aty ku ajo mund të bëj zgjellin e gabuar. Sepse të thash se në fund të ditës, është vetëm ajo që lëndohet. Mënyra që shedon vetën është mënyra që shimson tjerët më dashtë. E kalumja le të mbetet e kalume. Nisja zgjedhët e ardhmen tone. Gabimet le të mbesin shkollë për ndërtimin e së ardhmes, e jo të bëhen burg i jetës. E krejt çka duhet bëjmë ne, është të mësojmë prej gabimeve. Mos harra se nuk mundesh me u kthy në kohë me ba një fillim të ri. Por gjithmonë mund të shkosh përpara dhe të krijosh një fond të ri.